Parat e tërmetit nuk rrezikohen nga koronavirusi, pavarësisht krizës në njerëz apo financiare që po përjetojnë shumë prej vendeve të PE-s që na dhan fonde për rimëkëmbjen prej tërmetit, parat nuk do të preken. I pyetur nga dy CNN në një komunikim online për mediat dhe qytetarët, ambasadori i PE-s Luigi Soreca tha se edhe 50 milionë euro të tjera të akorduara për të kapërcyer krizën me koronavirusin nuk janë kredi për grant. Kjo do të thotë se me parat tona do të ndihmojmë qeverinë me programimin e asistencës ekonomike për shtresat vulnerabël të shoqërisë. Ne do të ndihmojmë më tej rimëkëmbjen ekonomike. Sektori prodhues po vuan, ka nevojë të mbështetet dhe 35 milionë euro do të jepen për këtë fushë. Jo Elona, nuk është kredi, është grant. BE-ja po shpres solidaritet me Shqipërinë. Nuk është kredi, por është grant. Nuk do të ndikohet nga fakti se vetë BE-ja është në një situatë ngjashme nga virusi. Fondet që u dhanë nga BE-ja për tërmetin, miliona euro grant jo kredi, nuk do të preken, do të alokohen. 50 milion euro për Covid është tjetër dhe çfarë u premtua në konferencë janë të tjera. Ndërko, përsa i përket negociatave, Soreca tha se ishin SPAK, inspektori i lartë i drejtësisë dhe puna për reformën zgjedhore që ndikuan pozitivisht tek vendet anëtare, edhe pse me kushte që do të ndahen në dy sete. Kushtet që Shqipëria të ulet në konferencën ndërqeveritare janë miratimi reformës elektorale që duhet të jetë sipas rekomandimeve të OSBE-ODIR, transparencë të financimit të partive dhe fushatave zgjedhore. Së dyti, funksionimi i gjykatës kushtetuese, finalizimi strukturave antikorrupsion dhe kundër krimit të organizuar. Shqipëria duhet të forcojë luftën ndaj krimit dhe veçanërisht pastrimit të parave. Duhet të punojë në fusha të ndryshme si migracioni pa rregullt, adaptimi i ligjit të medias sipas sugjerimeve të Komisionit të Venecias. Seti i parë i kushteve duhet të finalizohet si fillim para tryezës së parë ndërqeveritare. Pjesa tjetër do të jetë pjesë përbërëse e negocimit në vijim. Në 6 muajorin e ardhshëm do të jetë Gjermania që do të marrë presidencën e radhës së BE-s, që sipas ambasadorit do të thrasë konferencën ndërqeveritare të parë me SBE-s dhe qeverisë shqiptare.